Yo, Kit Prishtine dhe Tinejgjera, what's up? Sot është Dile edhe jeni me Muhanën edhe Donën. Sot e keni rastin me pa intervistën me... Sot është Dile, bonu gati. Bonu gati, bonu gati. Do t'ke martin diri dysa hati. Diri dysa hati. Gjërë një sorje, në vazhdem. Në vazhdem. Ky se shkon për ata që njëtë vetë se ndritë s'kanë qitë. Mese si zotni, po t'i ja është tina. Rakit fort po pi, se si zotni. Init në New York, jena në Manhattan. Edhe jam me dyre pjera, që s'po dunja në zvullu kush janë. Po dunja në më kaldu që jam në Manhattan Recording Studios, që këto kanë ardhë dhe kanë inqezu shumë artistat njoftë në kongë të tëre, si Jay-Z-a, Redman, Timberland, edhe shumë tjerë që kanë në kaldu presioni. Ej, që po bëjmë? Qa bëjmë, e mirë. Kaldu ma është vërtit edhe kush ka shumë tjetër të tëmë. Këm punu me Jay-Z, me Timberland, me Redman, Cash Money Records, që është Lil Wayne, Weezy, këtë këta. Mas ne edhe pjot e këtë grupe tjera, si Rock U2 e sene tjera. Këm në kështë femnave? Femnave, këm punu me Beyoncé-n, me... Ma vuni ka zemë edhe fotët. Po, pa tjetër, i kam edhe fotët. Në vëllon, kjo është studio ku punojme në ten, po ashtu e kam në studio në ten privati, ku jetojnë Bronx në lojën tem, Pelham Parkway. Nice. Ok, pra në bëkëthena edhe njerë të, po do më thonë njerë të jetone, ka po bënë? Që, këtë shqip? Ah, unë e shumë një. Mirë, mirë, se e bukë. Pa në dirë në si gjej. Edhe, unë të është po do më dhe ty kurja, prej kushit jetë të këtë në Amerikë? Unë e prej 2000-itës. Qëtë e maj, për në maj me ndatë në me vetë maj 2000-itë në koma këtu. Pashë po më bënë si 5-jatë. E kurja ki njësë më marë me qëtë muzikë? Me muzikë, mi a njësë më marë, po kongën e pare këmë bënë 97 në Prishtinë. Ma ndi mu marë të amani, akum një stupi shpi, kur po marë të i kom pa këta krejt që po mirë në muzikë, ma ndi veç që më pa dru. E, ke pas ta edhe shok për shkara? Shok i Prishtinës, po, i një atë një imen viktorin një atë i Prishtinës. Ok, ta. Ti në kalëzë të ashtë për kur shë tje këtë, edhe kur e kemi së marë në muzikë, në bashkë në Amerikë jam prej që 7 vjetë prej mas luftës, në muzikë ja këmë fillu më mollë qysh prej 1994-tës. Të me tha 95-tën e këmë mollë koncertin e parë që e mojë menë në diskotekën Mozart. Kinorinia ne ishë diskoteka Mozart. Mas ne këmë vazhdu në Queens e diskoteka Amerika e vene tjera. Kështu që prej 94-tës. Për kur shë, jo, për do më thëmë, pëse bashkë qëtë muzikin e të e kënu? Një kënu të e bu bashkë rap, pëse apo të qenë, a që ka? Po, në më thëmë, syja pëse e këmë njësë, në nëse në atë kohë rapi ka qenë ma ndryshë, do më thëmë, ka qenë ma politikë, do më thëmë, me problemet jetësore që i kemë pas na në okupimin sërbë. Shtu që ja i ka qenë inspirimi fort për neve, me shprejnë aminimin tonë, se shka menojnë a na dhe a veden që këta që e kam pasën fuck the government e në atë se në tjera që. Ok, unë e pëllu pak... Fuck the police. Yeah. Yeah, brother. Ok, unë e pëllu pak muzikën, po përdu njën me vetë, a shka një shpesh në Prishtinë, në Kosovë? O, shkoj, për shumë, dhe i qëta shpë kalon me shku qdo 2 vjetë, po besoj që i prej viti tashën kam e më rogë, planin di kam qdo vjetë me shku qdo vjetë në këtyre. Pa tjetër. A kisha mujtë në shku me e të unë Prishtinë që tash? Masë të në tyre vjetëve? Po kisha mujtë, pse jo, Adene, edhe pse me të kazu deti kam do plane tjera njetë që jem kam mënona mi kry këtu, masë një do të kthejna pa tjetër në Prishtinë. Prishtinë e kam shpinë temë atje edhe do të filloj do të vazhdoj jetë në temë edhe me muzike, me sene, do të transferoj kje sene që i kam Prishtinë, po jo në ere, për një kohë të shkurë. Zakon është në përkongë shahëne dhe a është problem për ty kërë shkanë Prishtinë? Ja, s'ka problemi. Ja, që në referat tjerë. S'ka problemi, që kur farë problemi nuk ka. Te i sëtë s'kun pas problemi në të ashti. Në kisë në mërmeni. E, për jetonin, ndështë edhe e dine, jo ndështë edhe e dine. Garant të dine. E, veç njerë kalëzëm a shkanë shpesh në Prishtinë? Sa ma shpesh që për mojë, jem kom për 7 muje mas që kom marë, po jo, për e të parë se s'kom ujtë mi marë dokumentet njerë këto, travelën këto,
E, para 7 muaj kum shkuar, kum pas një problem sa do pak të vogël. Vogël? Të vogël, e ma ne kum shkuar dhe para një muaj, sa shumë këtë. Kum shkuar dhe njerë një muaj dretë, atë e vesh mi abu me dje që edhe pëse kum pas një problem të vogël, a petë Prishtina dhe një e gotta go back. E, okej, okay, veç pse bashkë që to pëndodhin problemet të vogëla? Paj, pëndodhin problemet... Për kondë? Paj, ma mërë me një ma shumë i notë, adhe në dyqysh... Dikush që smurët me arrit ku jam unë, gjyrë me anë të problemeve me mju përmen emni dykon, o njëm qaj ose që kjo qaj që i ka buhë tina qështu. Se për ndryshe, kur përmen e unë, si shpërmen e heq. Ta është duhet me nënkuadru vetën e dyqysh me një falënyre. Paj, poveç, ju edhe në përkant dhe ne, o njëm maj mire, nana matë mirë, ta që shri kena i në qatë kuptim? Na jena matë... Po në doni që për një meni matë mirë? Na jena matë mirë, nuk o që na po thojna, po na kanë shti njerës në menu që na matë mirë, se është Vesh me këqypi, vesh pi website-i ton, është website-i ma i vizituam, i ki përzojmë 20,000 kliks në month, me një muj. Kështu që gjdo band tjetër, shtë grup tjetër nuk e ka që dashni pi adhruzet vetë. Ja, me ndoni që reperat shqiptartë në Kosovë që janë mirë, a si në përkant që thone? Nuk me ne që janë mirë. Jo që si janë talent ata, kanë talent, e kënojnë që ato që e kënojnë, po mu qaj loj hip-hopit edhe në Prishtinë në radio, që kjo ku nështë anjoni pi arsyve që e kom pas problemin, që ku mu i kum kalzu drejt që ato që e menoj, nuk menoj që ka hip-hop mirë në Prishtinë. Qa ju mungon? Ju mungon jeta hip-hopit, tu është jeta hip-hop 24-7. Ui, adin, edhe marim frym hip-hop, edhe veshëm, edhe folmen, edhe qyteti, edhe neja, edhe shushnija, edhe ketë janë i të hip-hop, këngë që shtu ja ka linë, që tu na jena. Prishtin, tash, po folin për dosanit që përzojnë mund, që më doko në interesant të eqme. Ju kënu femna dhe në përgjithsin, mune nuk ju kënoj. Nuk ju kënoj femna, se është dyshysh, it's hip-hop. You know, është lidhën me rrugën, është lidhën. Nuk e marrë përzojmë një femën më ndrejshmu kongën në refren, një femën që e ka një emën shumë të madhë, e veshët gjysëm, pa din, culak, e tash për mi ushit albumi atina e merë femën është në refren, që për mi ushit, për mi bo bëmë, na të sani si bojë, se nuk ka hip-hop. Hip-hop e tjetër, pa do në thonë.